Familia Miri nga Kruja e përbër nga 7 persona trajtohet me ndihme ekonomike prej afro 15 vitesh. Kryefamiliari Leonard Miri edhe këtë muaj është pareqitur për të tërhequr ndihmën ekonomike, por nga punonjësia e zyrës së punës i është thënë se përkrahja është hequr. Kryefamiliari ankohet se gabimi është bërë nga ana e punonjësës, ndërsa thotë se nuk ka mundësi të përballojë shpenzimet për të nisur nga e para të gjithë procedurën. Aia am fost poate frumos la Leonard Toft, la boi la să gabim în. Ce gabim ești pagoi de tyre? Un shpime qera, dritat po. Ui po, për paguaj. Ce gabim ești un skam paguaj pa gabimet e zyrtarëve. Njëri thot shko, e ka dur si njëri e ka kuje. Kurse zyrtarja thot, e ka fajin tim. E ka fajin mik për zyre. Ndër për zyre thot, bo ça dush, thot, shoka dush, thot, varen nga dush. O, gut që drejtuesit e zyrës punës. U ankum, skam thot, nuk ka drejtar thotu. Mund tjetër mund t'aplikosh dhe bashkia thot më t'hum dhe përkraje komplet. Nuk bëdhon për kush, ah, psiletisht asit përgjigje. Vedem ka hinga zyra, ka mil zyra, ka hinga krejt. Vedhe pra në prap që e më praqit, kamerë më grungë e firmas, tha shap kamerë, kamerë, tha i hap, tha kur duon, tha se kamerë, tha se funksionim e kamerë në të. Më dhënë ke Elbeni që e registrume, e marrë ke Elbeni, më thot, ja, nuk e përfiton. Këtam që ishë një sistem falso, që e përfiton. Ke Elbeni nuk e përfiton, thot. Për një gabim të punonjësës, tashmë familjes Miri rrezikon të hiqet përkrahja sociale e vetmja mënyrë për të siguruar mbijetesën bashkë me fëmijët e mitur.